Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Në lojën siamese, Luizi dhe Olta ishin dyqe që zgjuan shumë interes për publikun. Ata dhuruan shumë momente gazmore. Luizi kishte momente që nuk ndjehej mirë teksa Olta u kujdes për të, madje i dhuroi dhe puthje. Sot në shtëpi ata bën një lojë ku morën disa pyetje dhe komente. Një nga pyetjet ishte se pse Luizi nuk ja ktheu puthjen Oltës, ndërkohë që ai u çua dhe e puthja atë.